Sam tash ka mirosën e si dilozit i Prishtinë, se qurë. Që të bretej Smeti i ben të majtë shkon. Kush e Smeti? Smeti që kjo dërmarja ma dhe te Smeti që i dhëm kitë Kosova i dhëm. Qa i dhëm? Te Smeti, rrethe te Smeti. Do me zonë tash të rrethe që të te Smeti shkonën të majtë dhe drejtë rrugës Dragodanit. Okej, se të jetin që unë nuk i di lozët e Prishtinës. Ani ka dole qëtu? Kësit ma ka dole? Se ma ka dole vre? Se po hinë në rrëth. Edhe ka për mërë këtë vëllon pak ma mirë. Dhe të jetë si e këtë dit me vëzit. Kost, fundi, qka zdi qatë ka gjitë. Për që se s'ke dit kur veç atë? E zonja instrukture. Po? Unë nuk thash mësëm me vëzit. Veç kalëzëm ka miro. Hajde pak gaz qëtë se përpjetëve. Mo shumë kalëzë me ti soj logasën edhe soj si logasë. Që është tja është mu më kalëzu ka miro, shmojt, ndjotë. Se nuk e di Prishtinën, një si zdi me vëzit. Mo po të mërë kjojtë vesh. O, ty dhe o baski. Mo thash pësëm me vëzit. Heq fërt zanot si a ki me vëzit. Të ku është si a ko? Te vëlla. Mo për dytë po bëjnë ndesh, jo myta. Mos me kallon ti më mësune, vetës po këtë me dojnë, kërë? Këtër, e të mu zbërdet. Vjen të lujnë ndjotë edhe, di ju në qyshia, ka dole. Po ti dush me vëzit ka dole, për me të kalzune, ku me hi ndjotë dhe në të mojtë. Këqyrë, kalzëm ma erët edhe mos mi përzi senet. A, di në kalën të mojtë, kalën ndjotë. Po, mëri qështë e di. A, vis pja fundë qashtë. Di, mëri qështë e di. Qyshë e di. Qa pëtuk në anë e ty. E di, dorë e djathë është, anë e djathë, me dorë djathë hamë bëmë. Me dorë të majtë, i lëndhëndë. Vela e kru kryt. Më borë të është. Qëtu a munosh pak se kjerë i që? Ndalu vëlla. Po në vikë bërë më shmë përzit e vesë më kalë që ka të mirë. Baski, une po të mësoj për të mirën tone. Eja, dhe ti kur e kom lejën une, që sa e kom lejën une. Që sa bre e ki lejën ti? Në atë ku e të rejta femën, në Prishtinë një mkun une që e kom pas lejën. Dhe me thonë veç dy femëna në Prishtinë para me e kam pas lejën. Ku është e ka pas? Ati Fete Jahjaka edhe Milihate Trëmkulli. Veç atë dy e kam pas lejën e kërët para me e, ta ne ko morën e. Dhe dy femëna pro për një bashkë dhe një femë. Pas fit lutë. Por, së vët e atë herë e ti e të rejët në Prishtinë. Pa. E këtë me këma ati e ki lejën. A ti bre ti unë e kure kam lejën? Kure kile ndër? E ti po delë për mësa mua që është vëzitë të ty. Ha, dhe kure kile? A të tjetër unë që se ti për shamën rrungë në përpishtin ku atë rangë dame Velanije, Lekrisht e këtu. Ajo është tjetër. Se kur se ti në cilë në odzi jo. Unë i dojnë ryshe të bilë të këtu në të semafurat të hajtë. Po tajtë, që këmë e dojnë. Oke, kjo është okej, unë e pranoj që si ti. Me vëzit ti, lejën e kam shumë ma më të se ti. Ti po thu që do më honi ti regullat e komunikacionit dhe e ki lejën... Normal që i di, normal. A ke një për kondin e vdekur ti? Qështë ku një mëre, që e të thonë, normal. E kërë ku morën e lejën, që i kondin vdekur, alo të gjallu kërë. Do me thoni pa vdekur ka qenë. E, po, a? Me qenë se ta që kanë ndru kondin e vdekur, po thoi... Ja se pas kanë ndru kondin e vdekur, po polici vdekur, polici vdekur. I shtrim është taj. Aja është taj stomi. Baski, apet pa kalove. Një shok i bje ka një shkullë dhe bam këcen kjerë i ka i grob i abati shokët kure kanë qitë që të fanë stomi që të bre. Dhe të s'ka mërë stama të kur në qyën e kishke në një plak. Sa kesh. Habitet një të bolla. Dhe t'i bërë në këndi që ka stomi që ti. Që na i zote. Edhe mu pa të ndodhë... A jem goti me më rrimë vra njeftë, veç kallë gjëmë. Goti dhe të pak që ati këmë pësit djotë. Edhe mu pa ndodhë që ke qështë polici vdekur. Djotë që këtë dina, buqë. Polici vdekur. Se këmë di që a polici vdekur, së tamë po, polici vdekur. Po, jo i vdekur i shtrim. I shtrim, sa abita, falëne. Polici i shtrim, ku omë raj, polici i shtrim. Se më thanë, kujdes se qasa e rrube, ku dhe isha me shkure, ka polici të shtrim. E të të menu që ushtraj me kalaj. Edhe unë me të jam që ushtraj polici në rrugë. Ta shko kanë tranu policia Kosovës, ja pas ka njësë më shtraj dhe në bërë smalë. Shko rrugës qërë ku ka polici shtrim. Kur të këtena të shpia e të majë një mërëju normal. Se, kur një polici shtrim se po. Ta zari pas kanë njëkë. Kur kërë i kanë njëkë. A di kërë ka nërë bjëndinë në policia dhe i thëtë polici. Zuj, ma nalë që tjetë të orë dhe ke shkjellë dy komësorë.
Dhe të ka dole, dhe që një merez di, sa është e leju në mishke. Dhe me thonë, ty për më fetën, më që të rastë, se unë e bjën dina, po? Ti e falsë. Mirë, maske. Që e falsë, ha? Si ata telefonat kires me dy kartele që. Se ki kesh. Me qenë se ti menon, që jam falsë, po, si jam falsë, baski. Të raj fajzin, apo? Tamam, po. Tamam, jam bjën din, se i kam sytë e gjelbër. Se po, që të? Rejto. Edhe mësu kitë bështin mo se më tranuve. Se mësaj? Si me kuni mali. Së më i mësaj krejtën e? Në do është më nëmi mësu. Në takses nuk jam? Që më parë të që si takses? Së të me thonë me kun takses edhe mi ditë krejtë rrugë? Ose mësë me kun takses, se ta është sem takses të si di rrugë? Që me qitë bështin hu po dojë? Së hu, jo, që ti ka dalë? Jo, të ka delë. Naft me nënësi me posë. Si të ku pa të qitë qëllet. A dhe, naft, po. Që ajo me nënësi me posë naft. Naft kena, po. Të mojtë, baskin, të mojtë. Me qenë se... Ketë qështë të më bojtë atë qaj, po të vështë mojtë, mos më përse qëtë me duhe. Ka tonë instruktori, e përshëndes shumë atë instruktor. Jo instruktor, falë, examiner. Kër e mura lejen, për shkom në parking stacion të autobusa, tha hajde lule, krasiqe, tha parkohu diko në anën e majt, edhe në qash pikëzimi, se desha e kom dhonë testin e vëzitjes ajo, anë, pesho, së kësh bërë grina, dhe shatë të studion. Ti nga me dhonë shajt, ke dhonë të ke dhejtë të brisoqa. Jo, s'ko dhejtë brisoqa, po jam parku në djotë. Pro parkova, ta më falë, tha lule, ata është në djotë, ta në të mojtë, ta shajtë, si shtë e gjitha një parking. Se është veranësi parking. Veranësi, po ta ku mu parku, anë djotë, atë mojtë se gollë. Edhe filloj të buzëqesh, edhe ta. Cëla dritë vëzët, se pa forë mas dritës të kukë që? Sko. Që sko, që sko? Nër ami. Mas i që është e kukë që? Shkyme të kukë që? E për të kanta tani e gjelbër të? Allah, e gëndë. Automatikisht e gjelbër të mas të kukë që? A, mas gjelbër të zbëllë të ka e për të kanta? Po si këshu i se ma forat, por paske... Ku me di se ma forat, vë shtërkoni se ma for se kene? Ke pa thua ku ma me e Prishtinë? Po, ku ma haru? Pa thua pe di Prishtinën? Që 8 vjetë po vëziti veshë në vështërej, o s'kene se ma forat doj. O, më shërtu në Prishtinë ma dhe se ma forat më zmi po, se me minu që s'ka. A, de? Pru që dhe të gjithi se ma forat, ta i më zëjshë ajete se ma forat. Ja ku njës mi haru, pa s'kim falë, flukë. Se ma fori ka 30 qyre. Po e di. Mas gjelë për tes, lezet e portokalta që më thuti. Ne ke po që më nërë një zonë nga 2-3 sekundëna. Pa u bojë kuqja. Pa. Që të duhet me tronë mendit, me përdojt krytje, me bojt veç për flëkë. Pasha zotin paski, me tash diqka, vështëre se ma fura s'ka. Po që ako lidhet që t'u dhe diku që ka se ma fura, ti duhet mi dit. Po hajtë se së gali, së në shpeshin të kuqën. E në të valohë. Po t'yve, se këmë fërë gale.